Zoti Han, nëse unë e përkra referendumin e dështuar dhe marrëveshjen antikushtetuese, gjysha ime më ka kërcënuar me fjalët: kokën nuk do të mund ta gjesh në shpatullat e tua. Të lutem më informo se në cilin institucion të BE-s mund ta lajmëroj këtë sjellje kërcënuese dhe të kërkoj mbrojtje nga gjysha ime. Deputeti Antonio Mollëshevski u ankua se gjyshja vetë ka kërcënuar se nëse voton për ndryshimet kushtetuese nuk do të mund ta gjej kokën. E ne erdhëm këtu në Kërshov për ta parë se është me të vërtetë kështu. Fillimisht shkuam tek shtëpia e prindërve të tij, ku nuk ishte askush. Fëmijët na treguan se ku punon babai i deputetit. Shkuam edhe atje, por drejtori nuk ishte në punë. Na thanë se mund të jetë në fshatin i Zhisht, ku ka filluar të ndërtoj shtëpinë e re. Pasi deputeti VMRO DPMNE-s Antonio Milloshevski publikisht ju ankua komisarit për zgjerim Johannes Han se gjyshja e tij po e kërcënon që të mos votoj për ndryshimet kushtetuese, erdhëm këtu në fshatin i Zhishtin, në vendlindjen e gjyshës së vet. Nga bisedat me banorët këtu na thanë se gjyshja e tij ka vdekur moti. Po tatë këtë nimet, ni baba, ni dedo. Bashkëfatarët e gjyshës na thanë që ndoshta ka menduar për gjyshën tjetër nga ana e nënës, e cila ka jetuar në qytetin e Kërçovës. Informacion që na detyroi që sërish të kthehemi në qytet, ku e gjetëm dyqanin e dajes së deputetit. Apo mund duhet nëna e vllatës, po që sa i ka vdekur, ka vdekur moti? Apo ai ka vdekur nëna.